Zoti Sinani, përshëndetje. Përshëndetje. Është një deri më tani një garë e ngushtë e fortë mes dy kandidatëve për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas jush në gjykimin tuaj ishte e parashikueshme? Presidenti historik George Washington thotë, aq më i vështirë konflikti, aq më i madh është edhe fitoria. Mendoj se kjo po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe të themi, po shohim një spektakël të papar dhe të çdo votë dhe tjetë vendimtare, edhe është shumë interesante për mendimin tim për shkak se shifni, kjo është demokracia amerikane, ku qytetari është në qendër dhe të thotë të votimeve, dhe të themi edhe kushtimisht po në dhuron si zakonisht Amerika spektakël, po sa qërisht për shkak se kemi dy pole mjaftë ku ndërthënë se njëra me tjetrën dhe fitoria eventuale e njërit apo tjetrit kamp do të thotë shumë. Dhe mendoj se deri në moment fundit, deri sa të vijë vota e fundit me postë, unë betem që të ndjekim hap pas hapi, por dihet që shtetet të cilat vendosin janë ato shtetet që japin vota më tepër, do të thotë tati kolegjit elektoral si quhet. Por mendoj se do të jenë në zgjedhje të cilat do të luftohet deri në minutën e fundit se kush do të jetë presidenti i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mendoni se do të ketë një përsëritje të 2016-s, pra Donald Trump nuk do të fitojë me votën popullore, por do të fitojë me votën elektorale dhe Pennsylvania, Wisconsin dhe Michigan mund të bëjnë ndryshimin apo përmbysjen pasi deri më tani kryesohet rezultati nga Joe Biden. Po dëgjoni, nëse pritni që unë të them se do të fitoj ky apo ai, mendoj se nuk është puna ime. Mendoj se më së miri ti këtë e ka bë diaspora jonë në Amerikë, e cila po punon do të thotë me të dy kampet në mënyrë të balansuar dhe mendoj se është mirë kjo. Me që përmendë nëse diasporën, për kë votojnë më së shumti shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Mendoj se kampet janë të qarta, dy kampe kemi, nuk mund të themi se të gjithë votojnë këtë apo atë votojnë. Mendoj se tradicionalisht, për shembull, unë hyj te familjet që dajën e kam në Amerikë dhe familje e ti, ata janë dhe të tradicionalisht republikan, por djali i ti është demokrat, për shkak se o gjenerat më ere. Kështu që nuk dhe të kisha dasht të them se diaspora jonë është e përçam, unë mendoj se ato taktikisht po luajnë mirë me të dy kampet, për shkak se kjo mund të në kushtoj pastaj në raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe mendoj se ne nuk kemi nevojë me një konfrontim një shtet i cili edhe në rastin e Shqipërisë edhe në rastin e Kosovës ka qenë vendimtare për shpalljen e pavarësisë dy shteteve shqiptare. Përsa i përket Ballkanit dhe qasja që ka Donald Trump apo Joe Biden në politikën e tyre të jashtme kundrejt Ballkanit, si e shihni dhe kush mendoni se është kandidati i duhur? Po, Clinton e ka qenë pjesë e administratës amerikane dhe në proceset që ka kalu Kosova ka luajtur një rol pozitiv dhe qëndrimi i tij ka qenë dinjitos. Por edhe zoti Trump ka bërë përpjekje që të zgjidh ngërçin apo të zgjidh konfliktin në mes sërbëve dhe Kosovës. Por nuk ja ka dalë në banë që të arrijë një marveshje cila do të kishtë qene knaqme për shqiptarët. Por me gjithatë përpjekja ka qenë do të thotë agresiv në atë cilësua historike në fakt marveshja. Po marveshje historike për mu do të ishte e marveshje kur do të keshim njohje reciproke në mes Kosovë dhe Serbis. Ne nuk pam njohje reciproke në mes Kosovës dhe Serbis, po e pam në atë marveshje njohje në Izraelit që e njohti Kosovën. Përsa i përket kampi tjetër demokrat, që përfajsojt në këto zgjedhje nga Joe Biden, qasja e demokrat dhe kundrejt Balkanit? Po shifni, të dy administratat, si të e djathta, si e majta, dhe të thëtë ka një qasje të mira, dhe të thëtë demokratat e kanë u theqë kampanjen kundër Serbisë dhe
ato ditët e famshme kur bombardohej Serbia dhe kur u shmang gjenocidi i cili po ndodhte në Kosovë. Në anën tjetër, do të thotë kjo administratë ka punuar mjaft në këtë drejtim, por edhe presidenti Bush i vjetri, po edhe Bushi i fundit, do të thotë prej Tirane, ai e bëri thirrjen që ka ardhur koha që të njihet Kosova, që të njihet si shtet. Prandaj mendoj se politikat në Shtetet e Bashkuara i bën State Departmenti. Edhe unë mendoj se State Departmenti, kushdo që të fitoj, i ka politikat e veta afatgjata edhe karshi shqiptarve, dhe nuk mendoj se mund të kemi ndonjë befasi. Por nëse më lejoni të them diçka, unë mendoj se grupet kubiste shqiptare, këtu i bëj thirrje shtetit shqiptar dhe Kosovës, që diasporën tonë ta inkuadrojnë ma konkretisht në politikë bërje dhe në diplomacinë kulturore, për shkak se lobi sërb ka lobuar shumë kohët e fundit në Washington, dhe mendoj se sikur pak ne kemi ra në plan të dytë. Unë mendoj se duhet diaspora shqiptare të inkuadrohet më tepër dhe të jemi pak më agresiv në këtë drejtim, që mos të në ndodhë që Serbia të në befasoj në Washington. Sotisinani, ju falenderoj për intervistën. Knatësi, gjithë mirat, me rupafshim.